Zemra për edhe zemreku i Tiranës, kështu ka preferuar ta quaj kryebashkiaku Basha rrugën Islam Alla në njësinë bashkiake numër 10 në kryeqytet, e cila po i nënshtrohet rikonstruksionit sipas parametrave modern. Ne kemi nisur riparimin e disa prej këtyre rrugëve këtu, ku vëmendje e veçantë i kushtohet edhe rrjetit infrastrukturor nëntokësor, kanalizimeve të turave të zeza, turave të bardhave dhe të ujësjellësit. Dhe kjo po ndodh me këtë rrugë, rrugën Islam Alla, që është zemra dhe për shumë edhe zemreku i Tiranës, por dhe me rrugët e tjera paralele, ku bashkia po ndërhyrë në mënyrë të menjëhershme. Gjatë inspektimeve, Basha tha se këto investime i paraprin zhvillimeve të tjera të kësaj zone, që parashikohen edhe në planin urbanistik, i cili çliron këtë njësi nga paragjykimet dhe skemat ndaluese të zhvillimit. Nëpërmjet çlirimit të kësaj zone nga paragjykimet dhe skemat ndaluese të zhvillimit, ne presim që banorët e vjetër dhe shpesh autokton të përfitojnë nga koeficientet e zhvillimit pronës. Por siç e shikoni, kjo nuk na ka penguar as pak që t'japim përgjigje problemeve që ata kanë sot, probleme që kanë bënë pra me cilësinë e shërbimeve që bashkia ofron, ujësia kanalizimeve, që kanë bënë me cilësinë e transportit në këtë zonë, e cila për një gjatësi prej 300 metrash përshkohet ditë për ditë nga një volum prej më shumë se 12,000 qytetarësh. Rruga Islam Alla me një gjatësi 366 metra do të përfundoj punimet brenda 4 muajsh. Ajo ka vlerën e investimit prej 9.4 milion lekësh.